Përshëndetje të dashur nxënës, jemi në lëndën Gjuhë Shqipe, klasa 7. Tema mësimore që do të marrim sot është Intervistë me sopranon Inva Mula. Besoj që e njihni këtë personalitet të shquar, sopranon e mirënjohur në të gjithë Shqipërinë. Sot do të kemi mundësin të mësojmë diçka më tepër për të nëpërmjet një interviste. Së pari, le të përsërisim së bashku se ç'është intervista. Është një lloj teksti jo letrar, një ndër format e komunikimit shoqëror dhe burim të dhënash. Ajo zhvillohet me shkrim ose me gojë ndërmjet dy personash, i intervistuari dhe ai që bën intervistën. Intervistuesi ka gjithnjë një qëllim kryesor për të cilën ai e kryen pra këtë intervistë në varësi të personit që ka përballë, në varësi të personalitetit që ka zgjedhur për të kryer këtë intervistë. Ai synon të zbulojë sa më shumë të dhëna për një çështje të caktuar. Ato mund të kenë lidhje me të intervistuarin ose dhe me të tjerët. Këto të dhëna bëhen publike. Nëpërmjet intervistës, pra të dashur nxënës, ne zbulojmë shumë gjëra. Nëse i intervistuari është një personazh publik, atëherë ne do të mësojmë dhe do të marrim informacione që kanë të bëjnë pra me publikun e gjerë. Intervista me sopranon Inva Mula. Lajmi i fundit. Pranimi i saj si anëtare e Akademisë Botërore të Artit dhe të Shkencës. Inva Mula, jeta ime mes Tiranës dhe Parisit. Sa po është bërë antare Akademisë Botërore të Artit dhe Shkencës? Inva Mula tregon për jetimet të kësaj ngjarjere, duke u ndalur edhe tek aktiviteti artistik, Shqipëria dhe Shqiptarët, si dhe duke dhënë një mesazh të qartë. Vendi ynë duhet të bëjë më shumë për të përfituar nga arritjet e shquara të shqiptarëve në të gjithë fushat dhe kudo në botë. Siç e shikoni, intervista jon ka filluar me një hyrje. Pra bëhet një përmbledhje e gjithasaj çfarë është thënë për të aktiviteti kryesor i sopranos, konkretisht Inva Mula. Pra nëse ne marrim në intervistë një personalitet i cili është nga një fushë e caktuar, mund të jetë nga fusha e muzikës, e sportit apo diku tjetër, sigurisht do të bëjmë një përmbledhje të gjithë aktivitetit që ka kryer ky personalitet ose personazh. Le të filloj me pyetjen e parë. Pra, gjithmonë personi që zhvillon intervistën bën një farë paraprgatitje përpara se të intervistojë. Dhe hartimi i pyetjeve duhet bërë në mënyrë të tillë që të vijojë në një rrjedh logjike. Zonja Mula, është lajmi i orëve të fundit pranimi juaj si anëtare e Akademisë Botërore të Artit dhe Shkencës. Çfarë do të thotë për ju ky fakt? Siç e shikojmë pra, kemi një pyetje e cila konsiston në dy fjali. Fjalia e parë është një konstatim për veprimtarinë e saj dhe më pas dalim në pyetjen konkrete, çfarë do të thotë për ju ky fakt? Është një lajm shumë i gëzueshëm për mua, pasi është një nder që i bëhet një pune disa vjeçare dhe një karriere e cila ndonse filloi në një vend të vogël me halle e probleme, u zhvillua në një terren që i krijoi të gjitha mundësitë të zhvillohet dhe të marrë përmasa ndërkombëtare. Të zgjidhesh anëtare Akademisë Botërore të Artit dhe Shkencës konsiderohet si një nga nderet më të larta që mund t'i akordohet një shkencëtari apo artisti, sidomos kur mendojmë që themelues dhe ideator të akademisë në vitet 50 kanë qenë figura të tilla si Einsteini, Oppenheimeri, Flemingu e të tjerë. Në fakt, propozimi ishte bërë përpara 2 vjetësh dhe nuk e dija që procedura ishte kaq e gjatë. Nga që nuk kisha më lajme nga akademia, mendoja se kandidatura do të ishte e rrëzuar. Pra si që shikojmë, Inva Mula na jep shumë informacion rreth faktit se si ajo u zgjodh në këtë akademi. Kalojmë në pyetjen e dytë. Tashmë u bën vite që jetoni dhe punoni larg Shqipërisë. Si e keni përjetuar këtë dyzim, mesa dheut dhe pjesës tjetër të botës? A mund të thuhet se tashmë 2 dekada pas hapjes së vendit, se edhe shqiptarët janë qytetarë të botës?
Le të ndalemi pak tek formulimi I pyetjes. Konkretisht disa fjali që përfundojnë me dy pyetje. Tash mu bën vite që jetoni dhe punoni larg Shqipërisë, pra fillohet me një konstatim, me një informacion për këtë personalitet. Si e keni përjetuar këtë dyzim? Pra ne themi që intervista ka qëllime të caktuara, do që nga personaliteti ose personazhi I zgjedhur të nxjerr atë që I intervistuesi ka vënë qëllim vetes. Dyzimi mes Adheu dhe pjesës tjetër të botës, a mund të thuhet se tashmë dy dekada pas hapjes së vendit se dhe shqiptarët janë qytetarë të botës? Shikojmë se si përgjigjet Inva Mula. Në fakt u bën 22 vjet që jam larguar nga Shqipëria dhe në jetën time jam bërë transformime në aspektin profesional dhe personal. Nuk kam jetuar kur në dyzim midis Adheut dhe botës tjetër. Pra në një farë mënyre kundërshton pyetjen dhe konstaton një fakt shumë të rëndësishëm. Por kam përqafuar tërësisht atë botë, e cila hapi mundësitë edhe potencialin tim krijues. Dhe pavarësisht se Shqipëria nuk është si vendet e tjera të zhvilluara, me plot gojën mund të themi se shqiptarët janë qytetarë të botës. Informacione me shumë vlerë pra nga ky personalitet I shquar. Vjoj me pyetjen e radhës. Lista e shqiptarëve të famshëm bëhet gjithnjë e më e gjatë me kalimin e viteve. Shumë vende investojnë te ky fond I vyer njerëzor. A mendoni se po bëhet mjaftueshëm që këta njerëz të ndikojnë në përmirësimin e imazhit të Shqipërisë në botë? Nëse jo, çfarë duhet bërë sipas jush? Pra sërish, formulimi I pyetjeve fillon me konstatime dhe më pas me pyetje ose edhe një nënpyetje tjetër që është vazhdimsi I pyetjes së parë. Si në rastin nëse jo, çfarë duhet bërë sipas jush? Pra kërkojmë të vjelim sa më shumë informacion dhe I gjithë sekreti është në mënyrën se si ne do ta formulojmë atë pyetje, që të mos jenë pyetje të mbyllura, por të jenë pyetje të hapura që kërkojnë shtjellim. Kam kënaqësinë të them se ka arritje kolosale të shqiptarëve në fusha të ndryshme në botë. Unë e përjetoj nga afër këtë realitet dhe ndihem e lumtur dhe krenare. Pra përpos gjuhës e cila ka të bëjë më tepër me gjuhën me stilin libror, shikojmë që ajo në disa momente të veçanta jep edhe përjetimet e saj. Shqiptarët janë shumë të talentuar dhe jo vetëm kaq, por kanë edhe veti të vëra që I veçojnë nga të tjerët. Pyetja është se pse brenda vendit nuk është e njëjta arritje në funksion të përmirësimit të imazhit të vendit? A ka vend për ne? Ftesa janë bërë, por me sa di unë, mbi baza vullnetarizmi. Mendoj se kjo nuk shkon për të thithur vërtet eksperiencat më të mira që na ndriçojnë sot. Revista Java, 06 maj 2014. Le të diskutojmë së bashku në vija të përgjithshme rreth asaj çfarë u tha në intervistën drejtuar pra sopranës Inva Mula. Ndalemi tek fjalët e aktores. Nuk mund të themi që Shqipëria është si vendet e tjera të zhvilluara, po mund të themi me plot gojën se shqiptarët janë qytetarë të botës. Pra na vinë mendime shumë të vëra dhe të vlefshme nga kjo soprano. Sigurisht që të gjithë ne na duhet të japim mendimin ton rreth këtyre fjalëve dhe rreth këtyre mendimeve. Dhe në shtëpitë tuaja ju patjetër që mund t'i formuloni këto mendime në formën e një eseje. Motoja e Akademisë Botërore të Artit dhe të Shkencës, antare e së cilës është edhe Inva Mula, është leadershipi në mendim që çon në veprim. Si do ta kuptojmë ne këtë moto? Si do ta përcjellim si mesazh? Njeriu duhet të ndihet gjithmonë dikush që të mund të arrijë majat. Nëse ke besim në vetvete, siguri dhe punë, sigurisht që mund të realizohet çdo ëndër që I ke vënë qëllim vetes. Nëse kujtohet në njërën nga pyetjet që gazetarja drejtoi sopranos, Inva kundërshtoi dhe kundërshtoi me të drejtë. Dhe konkretisht ishim tek investimi për talentet, pra që talentet të zhvillohen, ata duhet që të promovohen edhe të investohet për ta. Dhe me të drejtë ajo pastaj kundërshtoi dhe dha fakte dhe argumente se si mund të punohej më tepër për zhvillimin e tyre.
Unë doja t'ju drejtoja një pyetje. Keni parë ndonjëherë shfaqje si opera, balet, apo vetë sopranon Inva Mula? Nëse jo, duhet të nxitoni, sepse janë gjëra shumë të bukura që na formojnë pra ne si njerëz në një mënyrë më të kulturuar. Nëse do të ndalemi tek veçoritë gjuhësore të vetë intervistës, do ta shikojmë atë pra nga ana gjuhësore dhe nga ana strukturore. Përgjigjet janë shkruajtur në mënyrë të përmbledhur, por ju mund të bëni një përmbledhje edhe më shkurtimisht me 2-3 fjali për secilën nga përgjigjet e dhëna për pyetjet përkatëse. Shikoni fjalët hyrëse të gazetares dhe mund të ndalini në pikat kyç të pyetjeve të gazetares, për shembull lajmi I orës së fundit ose anëtare e Akademisë Botërore të Artit apo dyzim mesa dheu dhe pjesës tjetër të botës, imazhi I Shqipërisë në botë, realiteti artistik shqiptar apo fond I vyer njerëzor. Çështjet të tjera që ju mund të shikoni në një intervistë janë fillojnë që nga titulli kryesor e më pas nën titulli, të dhënat, data e publikimit, emri I revistës e të tjerë. Pra gjithmonë janë të nevojshme që t'i nxirrni këto të dhëna që në fillim të intervistës që ju do të merrni dhe do ta komentoni. Sigurisht në formën e detyrës së shtëpisë, ju mund të punoni në grup, duke u ndarë në grupe. Grupi parë mund të marrë dhe të bëjë një intervistë për një artist apo shkrimtar, aktor apo piktor, ndërsa grupi tjetër mund të zgjedhë që të ketë personazh të intervistës së tij një sportist apo një futbollist, atlet apo skiator. Dhe sigurisht së fundmi do të përfundoni duke analizuar veçoritë gjuhësore dhe strukturore të kësaj interviste. Ju faleminderit, ky ishte mësimi për sot.